Tajnë probleme që janë trashegu prej qysh po e përmeni për 2015, me gjitha të, sa maj men unë, kjo është njën e për vite ma trona që ka kalu kjo shëqni. Është vit i përfshim me kriza shumë mlaja, me kriza politike, me kriza sociale, me drama tjerë zakonshme, po që në fakt janë të shkaktume prej vetë prej vetë politikës. Fakti që në fillim të vitit, në pjesën e partë vitit, ka pas qasi kauzash të pozitës dhe opozitës, edhe ndërkohë janë tërhes të dy paltë, edhe vazhdojnë me një farë lëj qëtësie, edhe me një farë lëj paqje kështu, të regon që kauza e parë e ty në ka qenë përfitimi politikë i subjekteve që përfaqësojnë, masane hynë ato kauzat e tyne, jo demarkacioni, jo asociacioni, jo tjera tjera. Thjesht fakti që kanë met në heshtje këtu, kanë met pa zgjidhuna, dhe tash kërkush nuk i jep zgjidhje, nuk i jep shtytje për para, fletë mas miri për interesat që kanë karakterizu, edhe për interesat që kanë përfaqësu subjektet politike, edhe energjia tyne që është fokusu në këto thjesht njona palë për dëmtu qeverin, pala tjetër për dëmtu opozitën, dhe na përfundojmë vitin 2017 me qështje absolutisht e pazgjidhuna, për kundë razi hymë me kriza tjera që është muri, hymë me kriza tjera që janë të pazgjidhshme edhe që janë po kaq të rëndësishme edhe me peshë politike që është asociacione apo demarkacione.